Afro, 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 shpërndaj. Që subjektet politike punë dy taborë, u krijuan dy kompuse politike, Vlen dhe AKI. Ne në këtë garë kemi qenë dy, dy kandidatë, me shqiptarët si lista. Edhe kjo neve shumë, shumë na ka ndihmuar, sikur të kishim si në 2021 nuk ishte ky prioritet. Ne u përcaktuam që durën dy kandidatë dhe e dham fjalën se kushdo që të ketë një votë tepër, në rondin e dytë do të punojmë bashkë. Edhe unë nuk kom dyshim se kjo nuk do ndodhë. Për atë në sonte për shembull sikur kjo që ndodh në sonte këto, se që ndodh 2021, ne sot nuk do të për ne sot sonte do kishim një bartje të kryetarit të një kryetarit të tjetër. Po ato inate që ndodhën 2021, na prunë sot në këtë derexhe, po si shqiptar që prapë e dham testin. Nuk ramë në provim, pra si shqiptar, sepse më marrë parasysh ne sonte kur dolën rezultatet, se mu ma shumë më kanë interesuar rezultatet, sa kanë, sa jemi vizavi shqiptarë dhe Maqedonë. Unë vetëm atje e kisha fokusin, si jemi në blokin me të, kur do ishin si jemi para, nuk më interesonte sa ka vlen, sa ka AKI. Vetëm dësha të jemi para vizavi, sepse kandidati aktual, kryetari aktual që s'do e emrin t'ja zan, ai ka bo propagandë tërë kohën se ato janë fitimtar, ai ka 300 vota në Çellopek, 200 në Miletin, 400 atje, ai ka bo një propagandë të skajshme. Por aty nuk i thonë se ai është e 24 saat, 12 saat pijan. Nuk i thonë. Shokët e mi, shokët e mi e di se unë dhe fillimi, edhe ai kam qenë që publikisht unë nuk do të më përmenë në garë kundër kandidat. Por e kom thënë Aqim Ramadani, bashkëpunëtori im, shoku im, miku im. Se ju krejt e keni ndjejt atë dhimbje, falni se pak u marrë koha më nuk ja vlen të ndëgjoni këto muhabete. Sepse kemi këtu njerëz që kanë ardhur ka 2000 km, 3000 km, vlen edhe ato ta ndjejnë sonte vetën fitues, jo humbës, të kthehen, mos kthehen si 2021 me lot. Po të kthehen si fitues, triumfues, po marr parasysh se i kom familjar, po që sonte janë bashkë të me mua. Do thotë se ne sikur 2021 për shembull mu mos shëndohet kjo, ne dhe ishim sot si komunë në aspektin zhvillor, dhe, dhe ishim një ndër komunat më të zhvilluara në në rajon këtu më gjanë, se shumë potencial i madh, kapacitet i madh i mbet pare të thojë vetëm në dorë, e na e shfrytëzoi atë tash tre mujt e fundit, hini në vendbanime, në Brevenicë ka mos, po shyqyr Zotit që ka pas njerëz të mençët, nuk ka ra në atë provokimin që ka mendu ai. Se si mos për llogarive atij, ai sonte ka prek fitore bindëse. Ku ne nuk do kishim ne sonte një lloj të ishim të dëshpëruar, të dy palët të ishim të dëshpëruar. A ne në këtë rast fitoria është në dorë tona, vetëm se një diçka të them. Mos e marrëm këtë se asos puna. Kjo është tash fillon puna. Do thotë prej nesër, prej nesër ne duhet të jemi të mobilizuar, bile bile unë e tash se edhe ne atje atë shtabin e AKI-së nuk e mbyllim, pa marrë parasysh aktivitetet si të zhvillohen dhe koordinojmë ato, kryesora të fillohet prej nesër të bëhet përgatitjes se edhe ato tash do mobilizohen, ti mobilizimi jo, ti mobilizoj edhe ato. Po është e mira që kanë edhe ato shumë një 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 përçarje, që shqipet kanë vota të pavlefshme, kanë mungesë votash në krahasim me, me raundet e përparshme, edhe me krejt presionin që kanë bërë si pushtet që janë me pushtet, me polici, me kanosje, me cënime, me pare, me krejt, derisa nuk arritën tash ne jemi favorit. Sikur edhe të ishim me vota baras, ne prap mund të të bëjmë fitore, se numrat e atine të marrën blloki Maqedon sa ka, pa marrë SDS-ën e VMRO, Ne ato që ma shumë s'kanë çka qesin vota, a ne mund të qesim qa se na duhet. Edhe ne tash duhet të punojmë, si ti shohim vota që nuk kanë dalë nëpër shtëpia, sa ende që s'kanë dalë, edhe pse trupi votues është shumë i mirë, dajre ka qenë shumë i mirë, po ende kemi vota, merë i lavru pak terreni. Ato vota duhet të shohim pse s'kanë dalë, dhe si s'kanë dalë, edhe të, të fillojmë të punojmë me diasporën. Që ne të sigurojmë minimum një 3 ose 400 vota plus për numrit të dishëm nga dilje që mos kina dilema të fitojnë. Prandaj unë pi sonde mund të shpalli fitore si shqiptar. Bravo! Bravo! Cila sonde ishte legjendare e cila ne shkoi për në balotash. Vetëm mendoni se si të ishin qytetarët kryesore të 67. Personi që është 300 votues qytetarë të parë na kanë mundësuar që sot jena në balotash. Unë duhet të falenderoj përzemërsisht ish qytetarët, Perpesishti, zoti Xhelal Ramadani, duhet të falenderoj të gjithë kryetarët e degëve të koalicionit AKI, të koalicionit Leku, dhe më shumë duhet të falenderoj ju moshë e vjetër për fali rini, e cila ka qenë sot të ditën dhe natën nuk kanë qenë. Ju falenderit përzemërsisht të gjithë, nga i rini deri te i vjetri. Se ato nuk të tu të thirrën në vota Maqedoni. Mirë po, unë më quajtën shovinist, vetëm se e përmenda se nuk shkon të në në Maqedoni. Ne po në thonë se nëse është të jesh në shumë popull për thotë, po prapë shovinist. E në popull nuk të herë shovinist. Se kjo, se kjo komunë kush i 63% nga arka e shtetit, arka e komunës e jena 63%, ato jetë 37%. Dhe qoftë se i bëjmë statistika, me 10 milion euro që ka pas në këtë periudhë, 8 milion e 500 i ka qunë për Venec, Sellak, Stemçe, Rrotullej. Dhe neve na ka qunë fitra, vetëm vetëm këto lagje, këto muhalla që ka josh vota personale. Ne nuk kina lipsa, ne nuk kërkojmë ujë në bunarin tonë e ti thonë faleminderit. Ai buxhet na takon neve, Në 96 për pas burra që e kanë vetë Venecën, e kanë vetë Katonxhën, që kjo komunë është shqiptare. Po e kjo komunë është shqiptare, që të pjesë gjithë po shqiptare. Bravo! Bravo! Ani, ani. Humbjen më të madhe kemi në Radiovc prej shqiptarëve për VMRO-n, për Jocën. Atë ka bu, ai që shkojmë ham pesh. Haram me ka sikur që e qa një dinar. Me paret tona që shkojmë atje kemi respektar, a krejta që e ka e ka për mu. Unë ja kum bu krejt, e na e këti shpenjën. Deri se mu ma këti shpenjën, e neve në ka këti shpenjën, definitivisht ai pas ka qenë njeri maj, maj keq, ai ka dhënë pare, ka dalë pare më të I poshtër, i poshtër. Ka dhënë pare, vetëm e vetëm që ta fitoj, të fitoj Jovica. Se ai me Jovicën në partneritet. A shenjë me 500 mijë metre katror në shenjë, krejt për partneritet që i ka në pare tash, që na i ka pare për të gjithë vota shqiptare. Prandaj, këtë tonë me gjithë edhe hiç nuk kemi, dhe ja do publikisht dhe mundoni, bile bile ta bojkotoni sa të mundi. Në rast se kemi pak dinjitet. Ne sot marrim një mesazh për bashkë se i shohim të gjithë qytetësinë e partive politike. Dhe kjo na jep një fuqi edhe shtet bashkuar, ne shtet bashkuar, neve na duhet inkluzion i diasporës. Ne të punë pa diasporën nuk Prandaj, nga dita e nesërme, të gjitha shoqatat të ditës përgatës. Do të folim, jo të folim, ne lutim çdo kohë. Nëse ne do të gjyqëzora për të gjithë përgatës, që të mblidhen jo 500, jo 600, 1500. 1500 se kjo duhet të dëshkojë, se kjo komunë, nëse mund të bëjë Miskoski 5 herë këto, nëse mund të bëjë Jonica 20 herë këto, edhe ne këtë komunë duhet të arruajmë si si të balli. Vetëm pushtet e kisha Ju që jeni këtu, Nga ata që s'janë këtu dhe po na ndjekin në forma ndryshme, ju lutem bisedoni me vlla, me motër, me bashkëshort. Është shumë e rëndësishme. Ta kthejmë dinjitetin. Unë për momentin jam shkurt. Ka shkoj, më thonë si e shetet komunë. Ne Për ne, përveç fitores, na kthehet dinjiteti i të gjithë komunës, duke filluar nga Kukunica, Miletina, Radioca, Tenova, Çellopejë. Kjo është betejë për dinjitet. Dhe këtë dinjitet ne duhet ta ruajmë të mobilizohemi. Nëse tash ka kërë, raundi i dytë, ende mund të bjesë trazira tjera se presioni do rritet. Prandaj, nuk duhet ta marrëm para masë për llogaritjet aktuale. Llogaritjet aktuale të llogaritim gjithë prandaj nuk thash që duhen 300, duhet 500. 1500 duhet të Të gjithë banorët, për publik ka një plaç, bëj. Le të bëjnë të shkedrim për të mirën e gjithë neve të gazmore. Ato mbajtë mandate nuk lëshojnë, dhe këtë mandatin e ditë ai do të bëjë vetëm hakmarrje të nesh, nuk do ta lejojmë që ne të jena peng e këtyre hakmarrjeve, por ta kthejmë unitetin. Pa dash, ta shtoj më shumë, unë ju falenderoj përzemërsisht, falenderuam për krejt për pjesëmarrës që keni qenë, edhe inshallah dalshim pa që parë që Zoti qoftë me ne. Bravo! E tash parës edhe tash. Ato në qetësi, në shpërtana në bashkëmi tona, mos lam asnjë alibi hatër vetje. Si vllazën, si shok, si miq. Krejt në bashkëmi. Dhe si ta që i të shkojnë pesë, të shkojnë të tua, të shkojnë bashkëmi. Sos puna